festat janë më afër sikur. Supermarket Zegthi ju ofron produktet më cilësore me çmimet më konkurruese në treg dhe me oferta pafund. Gjithashtu, më datë 30 dhjetor, i dhe të shorteju i dhuratave të fund vitit. Me një eksperiencë 20 vjeçare, ne ndodhemi afër jush për t'ju shërbyer në çdo kohë. Supermarket Zegthi ju uron gëzuar festat. Adresa: Bellqendër, përballë bashkisë. Celular: 069 40 42 640 dhe 069 97 87 979. Ju mirpresim.